Deputetët nisin diskutimet për buxhetin e vitit 2025, i cili parashikohet të kap vlerën e 8.2 miliardë eurove. Ekonomia e Shqipërisë pritet të rritet mesatarisht me 3.9% në periudhën 2025-2027. Borxhi publik parashikohet të zbresë në 55.8% në vitin 2025. Për pensionet, është parashikuar të ndiqet një strategji për zgjerimin e bazës tatimore dhe minimizimin e informalitetit të ekonomisë, përmes së cilës parashikohet që kontributet nga sigurimet shoqërore të rriten me 6.6%, duke ndikuar edhe në rritjen e pensioneve. Në buxhetin e vitit 2025 janë parashikuar të gjenerohen 2 miliard lekë shtesë nga lojrat e fatit. Në mbledhjen e Komisionit të Ekonomisë, deputetët e Partisë Demokratike nuk morën pjesë, ndërsa ishte i pranishëm vetëm kreu i LSHK, Dashamir Shehi. Deputeti Erjon Braçe propozoi që borxhi i sigurimeve shoqërore të diskutojë me veten në një seancë të posaçme.